Sasia vjetore në veturinave të kryuara komunale në Maqedoni për kokë banori në vitin 2016 është 376 kg, që është për 1.1% më pak se sa në vitin 2015, tregojnë të dhënat të entit shtetror për statistikë. Sasia e përgjithshme në veturinave të kryuara komunale në Republikën e Maqedonisë në vitin 2016 është 796.585 tonë, ndërsa sasia e përgjithshme në veturinave të grumbulluara komunale është 610.227 tonë, që krahasuar me vitin paraprak 2015 është ulje nga 1.6%. Nga sasia e përgjithshme në veturinave të grumbulluara komunale 512.657 tonë, ose 84% janë nga anvisrit, ndërsa 16% të tjera nga persona juridik dhe fizik. Sasi më të madhe të mbeturinave komunale ka në rajonin e Shkupit, ku janë grumbulluar 160.290 tonë, ose 26.2% nga sasia e përgjithshme grumbulluare mbeturinave në Maqedoni. Sipas llojeve të mbeturinave, sasi më të madhe të mbeturinave të grumbulluara është mbeturina të përzera komunale, që paraqet 523.644 tonë, ose 89%, ndërsa sasi më të vogël janë mbeturinat nga goma me 656.000 tonë, ose 0.1% nga sasia e përgjithshme mbeturinave të grumbulluara komunale. Sasi më të madhe gjegjësisht 99.4% të mbeturinave të grumbulluara komunale hiqet në deponi.